Ngrihet qendra e parë për studimin e gjallësave detare. Godina e ndërtuar në bregdetin e Patokut, fal fondeve të Bashkimit Evropian, është pajisur me të gjithë infrastrukturën e duhur. Në inaugurimin e saj u fol nga specialistët për funksionin e plot që do të ketë kjo qendër, si për qytetarët ashtu edhe për turistët. Kjo qendër këtu që ne jemi mbledhur sot për të inauguruar, shërben, do shërbej për edukimin e fëmijëve, të peshkatarëve, të qytetarëve, të turistëve që do vinë këtu. Do jetë një qendër kërkimore për studentët. Kjo qendër është një promotor i mirë edhe për turizmin në zonën e Patokut.